Dëmtimi në masë të madhi rrugës së vjetër nacionalit Durrës Iran ka hedhur në protestë banorët e fshatrave që qarkullojnë në këtë rrugë. Banorët e fshatit pjesë kanë bllokuar për disa minuta rrugën nacionale duke kërkuar nga pushteti vendor dhe qeveria rikonstruksionin e saj. Ata thonë se prej vitesh nuk u vë në këtë segment, i cili ka qenë ura e lidhse Durrësit me Tiranën, derisa u hap segmenti i autostradës Durrës-Tiranë rruga gjendë sot në situatën më të keqe të mundshme. Banorët thonë se prodhimet bujqësore dhe blektorale i kanë të pamundra që të nxjerrin në treg, për shkak se rruga është bërë e pakalueshme. Po si është që si kjo rrugë, nga një rrugë kryesore që ishte, ku ne gjithë ky punojmë me fjalë e bëshim shkëmbime gjona rrugë plazhi, rrugë kryesore Gjithë me shumë të ardhën, sepse rrugë është ajo kërësore që jebë të ardhë, në fun funë biznesin, kërjo gjithë e gjonët. Edhe të kredë në të gjendje, ku zjerasim makinë, makin, ku nëjmë lolmi, prodhojmë e tje, zim ku të qëjmë, ku të shesim, ku të shdo, së duke të drejtë, nuk e di. Hes një parti, hes tjetra. Premto njëna, premto tjetra. As njona, s'ka bo absolutisht as i gjonë. Nuk përkëm gjë tjetër rrug uj drita. Nuk e du të vit të apunoj e tje këne. Po të boj këta gjona. Së po këkojmë një gjotë madhe. Nuk e di të shi ashtu. I herë premtojnë, i herë premtojnë, nuk e di. 7 vjetë, mbi 7 vjetë kjo rrug me autobuzën, me qarkullin për të shku në tiranë, nuk shkojmë do të ma. Kënë njerë të izolum. 27 vjetë që kjo rrug së është pa me sy. Këtu nuk vjen njeri me skalojnë në të qeveritarë duen E i dirama ka, ka premtu atje në 2013, ka thonë që rrugën e parë që do bëjë kominat plepo. Ku është? Kur të veti rama? Kur vdesim ne? Ne do dalim në blokoj me autostradë Nuk bënë që të 27 vjetë, 27 vjetë vetëm, vetëm ashtrime. Të që ishim me pëdën, jo ishim ne, do bënë ishim pëdën e fuqi. Ne ishim të majtë, zvinë njëri. Po të që gjemi të majtën. Pak ditë më parë, kërë i bashkjaku i vë Gjush Dako i kërkoj Ministrit të Transporte dhe Damian Gjiknuri gjatë vizitës në Durës, investimin e këtë takës rogor për shak të kësajt problematike që është ngritur vazhdimisht nga banorët e zonës.